Lângă mea. Aleluia. Aleluia, Iisus. Aleluia, Jezus. Zoti ju bekov të gjithëve, mirë se erdhët, mirë se erdhët. Dhe një natë, një mbrëmje të bekuar, kalofshim bashkë në emër të Jezus Krishtit. Ho trovato la vita in Gesù. Juve që jeni në Itali e kuptoni të gjithë. Cosa posso volere di più? Aleluia. Ho trovato l'amore di Dio. Kemi gjetur vërtet dashurinë e Perëndisë. Che mi illumina ogni. Alleluia. E fu un giorno di festa, e fu un giorno di festa, il giorno che incontrammo Gesù. Mosaroni. È sempre un giorno di festa, sempre un giorno di festa. Anche oggi noi siamo con Lui. E adesso ne vieni metà. Quanta pace ora sento nel cuore. Mi cambia il tre ore. Che era stanco nel mondo crude. Ti ha forziato. Quanta gioia il Signore mi dà. Tu ci hai dato a voi.
sua infinita bontà. E fu un giorno di festa, e fu un giorno di festa, il giorno che incontrammo Gesù. E sempre un giorno di festa, è sempre un giorno di festa, anche oggi noi siamo con lui. Alleluia, alleluia, Jesus. E dice me con noi da lì, se siamo un dieci neve, ma dieci ci sostiene, ci aiuta il Signore. Su fratelli cantiamo di più, lode e gloria al Signore Gesù. E fu un giorno di festa, e fu un giorno di festa, il giorno che incontrammo Gesù. È sempre un giorno di festa, è sempre un giorno di festa, anche oggi noi siamo con Lui. Alleluia. Incontrammo Gesù, è sempre un giorno di festa, è sempre un giorno di festa, anche oggi noi siamo con Lui. Amen. È un giorno di festa, alleluia, un giorno di festa, alleluia, che incontrammo Gesù. Është vërtet fest, fest, sepse Jezus Krishti është, e dini që më dodi tani, tani para se të hyen takim, një nuk e merë një do të përmënd, qëfar sfide? Sfid që me të shku tensionin, nuk e di se si. Para se të filloj e takimin, interesant, para se të filloj e shërbesën, shumë sfida. Kërkoja, tashi gjithë një këtë se i kisha pas ke çanta. Kërkoj çantën se isha në vizit ke doktori, edhe sa kam ardhur para një orë gjysëm, e lash çantën të guzhina këtu, interesante, po e filloj me ankesa sot, por jo, sepse vërtet Zoti është i madh. Por të shqetësuar më vëllezër, i ligu vjen për të na larguar nga ajo koha e lutjes, nga koha që ne kemi për të shërbyer. Interesant, kërko çantën, çantën lash këtu, thashëm, sa hyra unë lash çantën, në karrike, si ka mundësi, kërko çantën këtu, shkova, thashon, mos e kam arruar ke makina, se qasë ndovë, thashon, shkoj kërkoj ke makina, nuk e gjej, shkoj kërkoj këtu, ma tanë, nuk e gjej, kërkoj më dhomën tjetër, se gjej, morë po nuk lash vënd, morë po edhe frigoriferi në hapa, se thash plaka, pa mënd, e ka fut në frigorifer, thash doshta, kuj dijet, pa mënd, të kërkosh çantën në frigorifer, e ma gjeno, u shqetsova, ishte momenti për të ardhur në shërbes. Unë pasy dhe unë nuk shof, me thënë drejtën, duke sigurie pasy. Dhe kam nuk e di, kop, thashon, hyra ke dhoma plakës, prap dhoma plakës, ishte hapur, dhoma plakës e pashke, koltukës ishte të. Hap derën mrapa derës, e kisha fast food mund mrapa derës, plakës. E ma gjenoni që mos me të shku mëndja, fare, ta mam një stuhi, u shqetsova kot, po fisë një bile edhe me nusën telefon, edhe thashon, pa ik njerë, thasht i mbyllë telefonin, se do të kërkoj çantën unë. Se më kam lënë gjyslyket në çantë. E imaginoni që si vjen një trazi, ose një plaka sot dhe më fjeti vetë, tha do shkët fregjumë, thashon natën e mirë, edhe thash me vetën time, tash ju bëra gati gjithë gjëra, momentin që do hapë një telefonin, të këtë videon, isha duke kërkuar në një mënyrë këshu sa të nuk e di. Por Zoti është i madhë. Zoti është i madhë, aleluja. Zoti është i madhë dhe ne e shpallim sonte, vërtet, në gjërat edhe më të vogla, por si ka mundësi që në shqetësohemi. E ti si shkontruri? E keni vënëre në të njëherë, a intri qeshti. Qeshti se kam qënë unë duke kaluar situatën. Lavdi Zotit, lavdi Zotit, që jemi së bashku, duke u bekuar së bashku, lutëni për mua, lutëni për mua, sepse kam shumë nevoj për lutje, vërtet.
16 marsin, ta fillojmë me 16 marsin, Arben Dervishi qesh, se kam nejt një gjysë ore, gati 3 qerekore duke kërkuar qatën. Or vla, nuk kam lënë vend, kam shku ke komshia, kam shku ke makina duke kërkuar, më po thashun ku e pas kam lënë qantën, më së kanë hu për trutë, thashun trutë, së kanë hu ma koma, me ndoj unë, të vërtet harroj, por jo ka shumë, thashun, qantën e kishe pas fut plaka marbaderës, edhe kështu që u gjetë qanta, lavdi zotit, kisha dhe dokumentat, së shpuna se kam dhe dokumentat brenda. Nise më, iku këtë më abet im, tani do të fillojmë me një vargë, me një fjalë ngushëllimi, ta fillojmë shërbesën, me qënë se fillua me lutje normale, por ta fillojmë dhe me 16 marsin, a e mi 16 sot, 16, dita, do të thënë, në basë dy javshit, jemi në mesin e, kemi kaluar mesin e marsit, të marsit, se thash brillit, të marsit, pra jemi me 16 mars, Perëndis i cili është i madh dhe i fuqishëm, thot libri i ngushëllimit nën Basileas Link, që Zoti do ta takojmë atje kur shkojmë, do ta takojmë atje, edhe do të thotë që dile, bravo që ti ke shpërndar, ke lexuar librin tim, ka kaq vite që ka vdekur ajo, ha? Ajo ka vdekur që në 53-shin duket, është shkruar një libër, do të thonë ka vite, edhe ne do ta gjejmë atje, lavdi Zotit. Perëndis i cili është i madh dhe i fuqishëm, i pëlqen të bëj gjëra të mëdha, por i bën rrallë, sepse ne i zëm rrugën. Ne i zëm rrugën duke qëndruar në madhështinë tonë. Sot na fton Zoti që të përulemi. Kam lexuar dhe mëngjes dhe më ka prekur. Sot na fton Zoti që të përulemi. Tash Zoti na fton çdo ditë që të përulemi, normale, sepse ne me krenari ne kemi thënë, me krenari, me dituri nuk do shkojmë ke Zoti. Mos mendoj që të shkojnë ato të diturit ke Zoti. Ato që dinë mirë Biblën, ato që dinë mirë janë të përsosur. Jo. Mos ato që bëjnë mirë, jo, do shkojmë unë Mimoza, edhe Iliri, do shkojmë unë Agroni, do shkojmë ne të thjeshtit. Do të arrim Perëndin tani këtu në tokë. Do të arrim prezencën e Perëndis, edhe bija Perëndis. Ha? Edhe bija Perëndis. Do të arrim me edhe Arbeni. Edhe Arbeni, edhe Drita, edhe Pranvera, edhe të gjithë ato që janë në këtë faqe dhe ata që nuk janë në këtë faqe, por që në ndjekin dhe që dëgjojnë këtë zë, unë mendoj që edhe besoj vërtet që vetëm e për ulje ne do të takohemi me Perëndin. Nuk ka për të arritur të takoj Perëndin askush në përmjet diturisë, e kam thënë dhe them gjithmonë. Në dobësin këton, Krishti fiton. Amen. Flamur shkollaku, lavdi Jezus Krishti, gjakut Krishtit boroj, për gjithë Zoti është i gjallë, Jezus Krishti në ado, lavdi Jezusit. Ashtë vërtet, flamur, vërtet Jezusi në adon dhe a i është pranë nesh. Haleluja. A i është pranë nesh. Lavdi Zoti, do të shkojmë, do të arrim të prekim Perëndin ne, që nuk kemi shumë njohuri, ne që nuk kemi shumë dituri, ne që nuk kemi shumë mendje madhësi, Zoti na bekoftë. Dhe Fila Forisi, a e diti se të kam mënduar mbrëm? Dhe që, po të them për para vlezërve dhe botrave, nuk e di, tronë dhe file, kam qënë në lutje për ty. Nuk e di pse. Por që nuk e di më ke, nuk e di, a thua më mungon këtu në këto takim, në këtë shërbes. Nuk e di, kam vërtet, kam ndjerë me mungesën tënde. Nuk e di diçka, ke pas nevoj dje, mbrëmë, sepse unë kam qënë në lutje për ty. Nuk e di, të ndafile, më falni ju të tjera të, sepse jo gjithmonë, është një ndjej, ishte një ndjej shumë e fort. Lavdi Zotit. Por, mendoj që je mirë, mendoj që Zotit ka bekuar, mendoj që Zotit ka ndryshuar në një diçka, në tek ty, dhe ke qënë duke kërkuar Zotit, nuk e di, por që akbo ke qënë një vështirësi, dhe mendoj që Perëndia më ka vendosur në zemër për të lutur për juve, vërtet, por për këtë trëndafile fërërisin, vërtet. Perëndi si cili është i madhe i fuqishëm, le të shpallim, i pëlqen të bëj gjëra të mëdha, por i bën rrallë, sepse ne i zëm rrugën, por duke qëndruar në madhështinë tonë, vetë rëndësinë dhe besimin e tepruar tek vetja. Vëllezër, kemi kujdes,
vetë vlerësimi, vetë rëndësia dhe besimi të pruar tek vetja. Kini kujdes. Kini kujdes. Unë i them vetëstime, por do t'ju them edhe juve. Pse jo? Do t'ju them edhe juve. I zën rrugën duke qëndruar në madhështin ton, vetërëndësin dhe besimin të pruar të gvetja, ja pse a i na bën thirje të përullim vetëm, vetën e të bëmi të vegjel dhe të lutemi, të ulemi, të ulemi për para ati, me përullësi. Me përullësi, ma hi e boshiqit për shëndes, amen për të ndafile, lavdi Zotit, haleluja, amen, falimdejt Zotit unë, Zoti, unë, po, po i kërkoj Zotit njërës mbështetës. Vedi meno, vedi meno, pra, pra ndaj që, se vërtet nuk e di pse, e ke vënë, do më thënë, po, e lexova mesazhin, lavdi Zotit, lavdi Zotit. Ai na bën thirrje të përulin veten, dhe të bëjmi të vegjel dhe të ulemi. A i bën gjërat të më dha në jetën e për ulëve, që nuk i zën rrugën. Mos ja zëm rrugën me krenari, vlezër. Mos ja zëm rrugën. Shumë fillojnë rrugën e Perëndisë, edhe fillojnë duke flituruar para se të mësojnë të ecin. T'lutemi. T'lutemi për këta për loj personash, që sa po futën në gëzimin e Zotit, dhe me një herë fluturojnë, duan të fluturojnë para se të mësojnë të ecin. Ore zogu, kur del nga foleja, duhet të mësoj të eci për para, pastaj të fluturoj. Se bije pastaj. Pastaj bije, pastaj nuk pëlqen as një kishë, pastaj nuk pëlqen as një vla, as një motër, fillon duke gjukuar, kjo është të kështu, kjo është të kështu, kisha është spital, e kemi thënë, kemi jemi thirur për të dëruar, jemi thirur për të bekuar, jemi thirur për të dashur, jemi thirur për të shëruar, jemi thirur për të vëlduar të bitësëmurët dhe ata të shërohen, jemi thirur për të bekuar, ata për të qliruar të burgosurit, për të qliruar të burgosurit shpirtëror. Lavdi Zotit, edhe bia Perëndis, po normal që të kam ty, edhe ti do të mbështetësh motërën tënde, po dhe unë, edhe unë, vërtet, kam djerë mbrëm për të lutër si qërisht. Por Zotit më ka, sa më dole tani më kujtua. Më kujtua se nuk isha mundësi që të të qoja një telefonatë sot. Lavdi Zotit, pra ne jazëm rrugën me krenarin tonë. E Zotit do në punoj me ty. Zotit do në punoj me ty, por nëse ti jazën rrugën me krenari të ndë, edhe më kujtojt a i vargu ke Zanafila, kur e qovi, kur më katuan Eva dhe Adami, edhe i qovi ke kopshti, në qovë si më kujtojt vargu, nuk po e lezoj tani, se kam në tem. E qovi në, tha, do të qëndroni këtu, tha, në kopësht, në basi më katuan. I qovi në kopësht për të punuar. Nuk thot për të punuar ata, po thot për të punuar. Fjala tu për të punuar, pra Zoti neve në kanë zjerë nga mëkati, në kanë zjerë nga mëkati, dhe në ka vendosur në një pozicion për të punuar. Për të lejuar Perëndin që të punoj në jetën tonë. Vlezër dhe motra, dhe të lejojmë frymën e shenjt të veprojnë në ne, edhe unë po flasë edhe me të huajt jashtë, po flasë me të huajt jashtë, sepse ju që jeni brenda ju më kuptoni, shumë mirë se më ndiqni çdo ditë, çdo natë, por shumë njerëz që ndoshta nuk duan të më shikojnë as me sy, jo, ka njerëz që nuk ka as nuk, ja u vras syt, sa të dalon edhe e kalojnë faqet, dhe, mbajni mend të gjë, Zoti me krenarin tënde, kur nuk do të të lë, nuk do të lësh të punoj me ty. Vetëm në qofë se ti për ulesh, bësh si një fëmi, i shkon Zotit i thua, Zot,
si kjo kënga që tham kënduam tani, dorëzdoj vullnetin tim, vullnetin tënd. Bëj vullnetin tënd, o Zot, në mua, në vullnetin tim. Jo, o Zot, më jep këtë, më jep këtë, më jep atë. Duhet kërkoni në me përulësi. Zot, çfarë don ti të më mësosh mua në këtë situatë që unë jam tani? Zot, çfarë don ti që unë të bëj për ty që lavdia të të përkasi ty? Unë dua, Zot, që të më pagëzosh me frymën e shenjtë në mënyrë që unë të përdorem për lavdinë tënde. Jo për dekorat, jo për të dukur se unë kam jam pagëzuar me frymën e shenjtë. Edhe tani unë jam, s'kam nevojë më. Kur ti pagëzosh me frymën e shenjtë, sa po Zoti ka filluar një punë në jetën tënde. Ai don të ndërtoj ty si person. Nuk ta ka dhënë për dekorat, nuk ta ka dhënë thjesht për tu, po ta ka dhënë për tu rritur, për tu rinovuar. Për tu, për të qenë e ngjeshur, si ta themo ngjeshur. Mua Zoti më ka ngjeshur shumë fort. Vëllezër dhe motra, gjatë udhëtimit tim kristian, Zoti më ka ngjeshur në një mënyrë të përsosur, në një mënyrë të veçantë. Në çdo situatë unë shikoja vërtet më jepte një fjalë Zoti që ka ngelur e përjetshme në jetën time, në zemrën time. Më ka rritur nëpërmjet fjalës. Por nëse ju nuk e lexoni fjalën as ditë, asnjëherë, atëherë nuk ka se si, se jeni krenar, ju e dini Biblën. Edhe unë e di Biblën, e kam lexuar Biblën, por nëse unë nuk lexoj çdo ditë, nëse unë pi kafen përpara e ha mëngjesin, përpara se të ha nga fjala e Perëndis, atëherë unë nuk e kam lejuar Zotin të punoj në mua. Kështu që po rrim kështu, më mirë. Lavdi Zotit, që Zoti don të punoj në jetën tonë, por ne jemi ato që pengojmë. E pengojmë ne atë me krenarin tonë, me diturin tonë gjasme. Ikore, që po thot ajo? Është këtër kështu, është këtër ashtu, është këtër kështu. Në vend që të thonë që o Zot, lutem bekoj e tilen, që është në online, që të japi nga fjala e Perëndis, drejt, të flasit drejt, doktrinën e shëndosh, dhe jo për të gudulisur veshët, nuk jemi këtu për të gudulisur veshët, as njërit, se ne nuk ka nevoj Zoti për neve, sa për djeni, por Zoti ka nevoj për zemrat që t'jen të përullura, edhe a i don të, që ne ta lejojmë Zotin që të punoj në jetën tonë, dhe ne t'jemi bërës të fjales, dhe të shkojmë atje ku është bota, ku është vëndi i, si të them, lufta. Lufta jonë nuk është kundër mishit dhe gjakut, por është mirë mbramana Saliaj. Lufta jonë është kundër çdo principate. Nuk është kundër mishit dhe gjakut. Më tha, ti them. Shikon një dobësi, ja, po filani është këshu, filani, po ja, moj, filani është këshu, po, më së merë me atë, po së merë me atë, sa i, po. Lufta jo në motra, nuk është kundër mishit edhe gjakot, duke luftuar me mish edhe me gjak. Lufta jo në është kundër principatave, të armikut, është lufta jo në është kundër frymrave. Janë frymrat ata që na vinë për të na tunduar dhe për të na dhënë, për të na shtyrë, për të mëkatuar. Por në emër të Jezus Krishtit, i shkatrojmë, i sfidojmë dhe i shfuqizojmë çdo frymë, çdo shigjet e ligut që vjen në drejtimin e të krishterëve të vërtetë, që duan Perëndin me të vërtetë dhe që duan ta lejojnë Perëndin që të punojë në jetën e tyre. I bekojmë të gjithë vëllezërit dhe motrat që vërtet e duan Zotin. Dhe lutemi vërtet që Perëndia të shkatrojë çdo mur i ndërtuar nga i ligu në emër të Jezus Krishtit, e shfuqizojmë,
e shfuqizoj me autoritetin e Perëndis që na ka dhënë Perëndia. Bekojmë burrat tanë në këtë mbasdite. Bekojmë punën tonë. Bekojmë armiqtë tanë në emër të Jezus Krishtit. Dashuria Perëndis është që ne t'i duam armiqtë tanë. Ne t'imi mirënjohës dhe mos mirënjohësit. Është gjë e më vështirë që ne të falim. Në gjë e më vështirë, por gjë e më e bukur që ne do të marrim, kërkoni më së pari mbretërinë e Perëndis dhe të gjitha të tjera do t'i jepen si shtesë. Lavdi Zotit. Mos u konformoni me këtë botë. Mos u gënjeni se kjo botë është aq e egër sa ne nuk arrim dot ta kuptojmë. Zoti pas mëshirë, Zoti pas mëshirë, se nuk arrim dot ta kuptojmë vërtet, vërtet se si i ligu fjet për të rrëmbyer, për të rrëzuar një të edhe ata që janë të zgjedhur, thotë fjala e Zotit. Ujku ai sillet rreth e gjark si një ujk grabiqar që të përpi gjithë se cilin, po të qëndrojmë zgjuar duke u lutur vlezër dhe motra gjithmonë. Qëndrojmë të gëzuar gjithmonë, sepse i ligu largot kër ne jemi të gëzuar. Kër ne jemi duke hënkuar, kër ne jemi themi, oh, jemi smur, jemi kështu, jemi ashtu. Unë sot shkova bëra një vizit për gjakun, dhe tha mua, sinjora je shumë mirë. Lavdi Zotit, thashon. Lavdi Zotit. Por, edhe si kur të merë një përgjigje negative, qa do bëjë do qaja? Zdo qaja. Zdo bëjë, nuk do bëjë nami që. Kështu që nuk duhet të kemi asë një loj shqecimi dhe të mos të lejojnë Perëndin gjithmonë të le të punoj në jetët tona, sepse Zotit këtë do vërtet të punoj në jetët tona. Haleluja, Jezus. Jemi të jemi për herën mirënjohës Zotit, është një këngë që, është një këngë, që këngë është? Prit një minutë se duhet këndoj një këngë, sepse duhet karikohem dhe unë, ore. Duhet karikohem dhe unë në Jezus Krishtin. Haleluja. Haleluja, haleluja. Haleluja, Jezus. Haleluja, Jezus. Sepse unë nuk kam edhe zë, prandaj, kjo është problemi. Haleluja. Lavdi Zotit, haleluja. Le të shtrim duart drejt Zotit tonë dhe të këndojmë këtë këngën duart të shtrim drejt Bretit tonë. Është kënga, kjo drita ime, herë në dizët e fikët, e ka me minuta. Me... Haleluja, Jezus. Le të themi Zotit, Zotën e drejteje i drejtojmë duart tua, le të ngrem duart ati ku jeni, në shtëpin tuaj, le të ngrem duart lartë, vërtet, edhe të shtrim duart drejt Perëndis me besim që Perëndia do të na bekoj, ndërsa ne do të marrim mësimet që fjala e Perëndis ka për ne sonte. Duart i shtri, drejt mbretit ton, të adhuroj, këngë ti këndoj, i vetmi mbret që ze, mërën ma pastro, tjetër zoti si shërbej, asë thesari tjetër, jetër shire se mërës to, hapsire frymasë pa mas, dhe në emrin tëmë, të shejto Zot, sakrifikoj. Haleluja, Jezus, haleluja. Dhe dëgjova gjithë krijesat, u bashkuan me një zë, dhe kënduan, lavë të ruan, qëngjin e fliuarë, adhurimi
Chan of Lonry, Breton, Nata Diaft, the Perandis, Catar Chaniet, Angelore, Uporgi, Ijanamen, Kashiltarat, Uporjunyan, Aduruan, Duketan, Adurimi, Madhastia, Deri, Takonati, Chanafronri, Bretaron, Natadiaft, Taperandis. Aleluia, Jesus. Faleminderit, Zot Jesus, faleminderit, Perandia Shem. Faleminderit, Zot, për prezencën tënde, Zot. Faleminderit, Zot, që ti na donë, Zot, gjithë të cilin për nesh, Zot. Faleminderit, Zot, që ti ke lejuar, Perandia Shem, që ti jemi së bashku këtu dhe për të marrë nga fjala jote, Perandia gjallë. Aleluia. Aleluia. Jemi tek mësimi 9. Tek mësimi 9, që është një mësim që vjen, shlirin është një dëshmi, vërtet e gjallë, që dishepujt e provuan. Kemi folur për Pietrin, kur ishte në burg, por do flasim pak sot, edhe sot. Teksti biblik për të lezuar është Veprat 5, 17-32, në qofë se ju do të lexoni në shtëpi tuaja, do më jepni një ndihmë të madhe, nëse dikush do të preket nga kjo fjalë, dhe pse jo, unë dua dëshmi, të gjalla dhe dua që një zbules diçka që ju ka prekur gjatë ditës, lexoni në shtëpi tuaja kur unë ju them, lexoni, jemi duke lexuar Veprat e Apostujve, vëllezër dhe motra. Jemi duke lexuar Veprat e Apostujve dhe jemi duke lexuar kur unë Veprat i kam qejf shumë, sepse dëgjoni këto, Zoti besimi pa vepra është i vdekur. Në qoftë se nuk do kishin qenë Veprat e Apostujve, ne si do kishim besuar? Veprat janë ata, dëshmia e tyre është ajo që neve na jep vërtet kurajo për të ecur përpara. Apo jo? Ha? Dhe le të shikojmë Veprat e Apostujve 5. Le të lexojmë avash. Edhe në qoftë se ngelet për nesër, pjesa tjetër do ta lëmë për nesër, por do të ecim avash. 7:30 ora. Kurse më falni. Që t'jemi të sakt, 17:32. Atëherë u ngritën lirimi mrekullueshëm i apostujve nga burgu dhe dëshmia e tyre para sinedrit dhe këshillat e Gamalielit. Atëherë u ngritën kryeprifti dhe të gjithë ata që ishin me të. Domethënë sekti i Sadukejve plotësisht mirë. Dhe vun dorë mbi apostujt dhe i futën në burgun publik. A sigurt kisha një person të ma lexonte bukur. Sa qef kisha të hynte një person të lexonte bukur. Kush do hyjë nga juve? Të ma lexoj këtë vargë, sepse janë deri ke 32, janë 15 vargje. Kush do hyjë? Dhurata shyti. Mund të hysh sonte të ke një zë për të lexuar sonte fjalën e Perëndis? Ë? Apo trëndafile Florisi. Hyni zgjidhni kush dëshiron të më çojë mesazh këtu. Të më çojë, të më shkruaj, të më çojë ftesë, edhe unë do t'i bëj ftesë direkt. Vetëm për të lexuar fjalën e Zotit. Ju lutem. Sepse kam zërin e ngjirur. Dhe duhet ma lexoni bukur. A mundeni? Po ju pres. Për të lexuar librin e Zotit, për të lexuar librin, ju mund të hyni, ha? Keni dritën të hyni për të lexuar fjalën e Perëndis. Merrni Biblat me vete. Kush ka Bibla? Nuk është asnjë? Gati? Asnjë nuk është gati?
Mirë, s'ka gjë, në qoftë se si rigati, nuk ka problem. Po presim dhuratën, nuk e di nëse është. Haleluja. Atëherë u ngritën grupifti dhe të gjithë ata që ishin nuk hyjnë dot asnjë. Lere. Atëherë u ngritën grupifti dhe të gjithë ata që ishin me të. Do më thënë sekti Sadukejve plot smirë. Dhe vun dorë mbi apostujt dhe i futën në burgun publik. Por një angjëll i Zotit natën i hapi dyert e burgut dhe si nxorri jashtë tha: "Shkoni, paraqituni në tempull dhe i shpallni popullit të gjithë fjalët e kësaj jete." Dhe ata si i dëgjuan këto hyrën në tempull, kur zbarte dita dhe mësonin, por kur e prifti dhe ata që ishin me të, erdhën dhe thirrën bashkë Sinedrin dhe të gjithë pleqtë e bijve të Izraelit, pastaj dërguan rojit në burg për të sjell apostujt. Por rojet, kur arritën në burg, nuk i gjetën, dhe kur u kthyen bën raportimin e tyre, duke thënë: "Ne e gjetëm burgun të mbyllur me kujdes dhe rojet në këmbë përpara dyerve, po kur i hapën nuk gjetën asnjë njerëz brenda." Por kur e prifti komandanti i rojeve të tempullit dhe krerët e priftërive, kur i dëgjuan këto gjëra, mbetën të habitur lidhur me këtë, sepse nuk dinin ç'donte të thoshte gjithë këtë punë. Por erdhi dikush që raportoi atyre duke thënë: "Ja, janë këta njerëz që ju i futët në burg, janë në tempull dhe po mësojnë popullin." Atëherë komandanti shkoi me rojet dhe i solli pa dhunë, nga frika se mos populli i vriste në gur. Kështu pra i sollën dhe i paraqitën përpara Sinedrit dhe kryepriftit i pyeti duke thënë: "Po a nuk ju keni ndaluar rreptësisht të mësoni në atë emër? Dhe ja, ju e keni mbushur Jeruzalemin me doktrinën tuaj dhe doni të bjerë mbi ne gjaku i atij njeriu." Por Pietri dhe apostoli duke u përgjigjur than: "Duhet t'i bindemi Perëndis më shumë se sa njerëzve." Haleluja, Jezus. Haleluja. Perëndia jetrëve tan e ka ringjallur Jezusin që ju e vrat, duke e varur në dru. Perëndia e lartësoi me të djathtën e vet dhe e bëri të primte si një princ. E bëri princ dhe shpëtimtar për t'i dhënë Izraelit pendimin dhe faljen e mëkateve. Haleluja. Një minut të dritën me në rregull. Dhe për këtë gjëra, ne jemi dëshmitar të ti, si dhe fryma e shenjtë që Perëndia ua ka dhënë atyre që i binden ati. Që i binden ati. Deri këtu fjalë e Zotit na thot, na tregon historinë e apostujve, historinë që ju e dini tashmë, ju e dini Biblën, dhe normal që ndonjë që nuk e di, ta mësoj dhe do t'i kujtohet kur ne e kemi ndarë. Është historia e çlirimit të burgosorve të mrekullisë që Perëndia Jezus Krishti bëri, lëvizi burgjet me anë të besimit të Pietrit. Sepse Pietri qëndronte në lutje dhe në adhurim atje në burg dhe ai ishte duke komunikuar me Perëndin. Haleluja. Ne shikojmë shumë çlirime këtu në Bibël, po të shikojmë, po do të kontrollojmë, do të shtjellojmë dalë nga dalë. Dhe fargu kyç i këtij mësimi është: duhet i bindemi Perëndis më shumë se sa njerëzve. Veprave 5:29. Veprave 5:29 është një varg vërtet shumë i mrekullueshëm. Shumë herë neve e themi duhet i bindemi njerëzve. Unë mendoj që unë kam qenë një person në kishë, për shembull, që unë doja gjithmonë të shikoja, të përjetoja Perëndin. Kam kërkuar me ngulm gjithmonë që të kërkoja Perëndin dhe ta
të përjetoja Perëndin. Nuk dëshiroja, për shkak nuk kisha për shkak në nuk ishte në karakterin tim, nëse pastori do më thoshte që dile, ti do shkosh këtu, do shkosh atje. Për të bërë gjërat që ndoshta dikush do më thoshte. Unë jo, si dile. Ja ku është, ndoshta pastori po më ndjek, ndoshta do më ndjeki donjëherë, do të thotë, ai është dëshmitar. Unë asnjëherë, jo se nuk doja të bindesha. Jo se nuk doja të bindesha. Por nuk kisha këtë gjë parësore për veten time. E kisha parësore për veten time, doja gjithmonë vërtet që t'i bindesha Zotit. Dhe doja të dëgjoja zërin e Zotit. Kisha shumë dëshirë për të dëgjuar zërin e Zotit. Ishte interesant, e kisha shumë qef se më fliste Zoti në një mënyrë të mrekullueshme. Më fliste Zoti dhe unë veproja ashtu siç më thoshte Zoti. Më drejton të Zotit në përmjet një andre, më drejton të Zotit në përmjet një fjale, dhe unë isha shumë e dëshiroja të bindesha, vetëm Perëndis. Jo se nuk doja të bindesha njerëzve, jo për se isha kokfort, por doja që të përjetoja Perëndin nga dëshira që unë kisha për Zotin, edhe thosha që në gjofë se me qënë se unë kam një Zot që flet, përse o vla do të ndërhysh ti për mua, për shambull, unë dua të ndërhysh Perëndia për mua. Dua që të më drejtoj Perëndia mua për mua. Mua do dua të më drejtoj Zoti, kudo që të jem. Jo nga njerëzit. Vërtet. Dhe e kam përjetuar këtë gjëra në jetën time kristiane. Dhe më pëlqen vërtet të përjetoj gjërat që edhe apostujt kanë përjetuar. Jemi çliruar nga mëkati nëpërmjet bindjes së Perëndisë. Ne nuk mund të çlirohemi nga mëkati në qoftë se ne do t'i bindemi vetëm njerëzve. Unë nuk mund t'i them fal Mariolës e hyre tani, dhe po të marr si shembull, nuk mund t'i them Mariolës unë tani, o Mariola, bëj kështu si them unë, sepse Mariola duhet të dëgjoj zërin e Zotit, jo zërin e diles. Unë jam jap një këshillë, në qoftë se ma kërkon dikush. S'kishte shumë minuta dhe pak përpara minutash që hyra në live, erdi një motër kërkovi një këshil. Erdi një motër kërkovi një këshil. Dhe unë jadash. Jadash këshilën. Por në që se në mua nuk në kërkoj njëri këshil, nuk kam si t'ja jap këshilën dikujt, që s'të kërkon. Por ama, problemi ashte që, qarë dhe këshilën do t'japon ty. Unë do t'jap një këshil, që ti të lutesh më shumë akoma Zotit. Të lutesh dhe të dëgjosh zërin e Zotit. Edhe ti themi atyre, që nuk e kanë dëgjuar zërin e Zotit ndonjëherë, ti themi atyre që motër, Zoti ynë flet, Zoti ynë dëgjon, Zoti ynë na bekon. Të flit me Zotin, a ke marrëdhënie me Zotin? Flit me Zotin, nëse s'ke marrëdhënie, hajde lutemi, vazhdo të kërkosh marrëdhënien e Perëndit. Zoti është ai që na drejton. Fryma e Shenjtë është ajo që na bekon. Më kujtohet kam një ata flasë, ata themë, mos e themë. Më mirë mos e themë. Më mirë mos e themë se do të thosha një diçka, por nuk është të mirë, sepse ka shumë njerëz që na ndjekin nga jashtë, edhe me zi presin që unë të nxjerr diçka që nuk duhet të nxjerr. Është më mirë që jo. Dhe lavdi Zotit, kam bërë gabime, kemi bërë gabime të gjithë, kemi bërë gabime në këshilla tonë, me fëmijët tan, kemi bërë gabime me fëmijët tan, unë jam duke thënë me fëmijët tan. Por, lavdi Zotit, vajza ime, një kohë, më kërkovi një këshill, dhe unë i dhash këshill në gabuar. I kam dhënë këshill në gabuar, kjo dilje që përflet të tullë ka që bukur me juve. I kam dhënë këshill në gabuar, por dilje nuk është dilja e 10 viteve, dilja është dilja sotme. Dilja nuk është dilja djeshme, dëgjoni këto dilën, dilja nuk është dilja djeshme, dilja është e sotme asot. Është e re. Më kuptoni? Dile për ndryshon gjdo dit, lavdi Perëndis, gjdo dit për ndryshon nga prezenca e Zotit. Zotit din ka kohën për të na bekuar gjithë të cilin për ne. Me ne. Ka kohën e Zotit, ka kohën e vetë, për të punuar me jetën tonë. Po pra, jo, një këshill nga motrat, pra mund të japësh, mund të marrësh, pa tjetër që ose ti ke një mentore, pa tjetër që është mirë, që tjetë të drejtuar nga fryma, pse jo, por që unë kam gabuar me fëmijën tim. Kam gabuar me fëmijën tim
dhe fëmija im nuk për ka dëgjuar mua, po di çam tha? E di çam ka thënë. Thriti një herë pastorin tu, dua një këshill nga pastori. Pastori i mençur, erdi dhe i dha këshill. Më tha mua, më bërë një pyetje mua, pastori, më sfidove me një pyetje. Më tha mua, tha, a je lutur, tha, për ato që ti po flet? A je lutur për vendin e atyre, për fisin e atyre që ti po flet? Më tha mua. Thashun, hikore, thashun, ato janë muslimane. Këshuën, e? Ja, më dëgjoni mua para, ka qënë një, a që ka qënë, një 5 vjetë besimtare. Jo, më thashun, qa flet? Jo, thashun. Asë më ka shku mendja për të lutë. Lutu, thamë. E hu, ti pastor, thashunë. Ti e ke mendin, thashunë, lutu, lutu për herë, thashunë. Lutem, thashunë, si s'lutem. Po për ato sem lutur. Po lutu, thamë, për ato. Hajde lutu për armikun. A ti e më ka sfiduar. Mirë është të duroj. Tha. Mirë është të duroj, sepse do fitoj. Mirë është të vendosi vetë, jo ti, të vendosësh për fëmijën. Jo po, dhimbja e fëmijës, kupton? Zoti, ne gabojmë, por Zoti nuk gabon kurrë. Vëllezër dhe motra, kalojmë disa sfida, kaq të forta, ndoshta në përzjarr futemi, edhe nuk digjemi ne, por digjen mëkatet tona. Digjen mëkatet tona, jo neve. Në qofse ne do futemi në lumej, në lum, do futemi në deta, në lumë, si do mbytemi, si tonë. Por neve nuk do të mbytemi, thot fjala Zotit. Nuk do të na mbulojnë ujrat, por do të mbulojnë, mëkatet tona do mbulohen me gjakun e Jezus Krishtit. Do mbulohen në emër të Jezus Krishtit. Jeta jone e shpifur, jeta jone e ndyrë. E ndyrë mëkatare, e ndyrë vërtet mëkatare. Është vërtet kur është një këngë sa i poshtër, un pas këm qenë. A e dini këngën? Do t'ja u nxjerrni ditë se e kam këtu tek këngë kjo se ka emrin, tek mikrofoni. Sa i poshtër un pas këm qenë. Vlizër dhe motra, në mish, ne jemi të poshtër, në mish. Kurse në frym, ne jemi ato që do Perëndia. Kur ne jemi të drejtuar nga fryma e shenjtë, ne jemi të bekuar. Sa po neve të jetojmë në mish, sa po neve, i ligu atje gjenë atë vëndin bosh. Futet, do të gjenë një vënd bosh. Armatura Perëndis duhet vishet natën edhe ditën. Këpucët e ungjillit duhet i mbajmë veshur edhe natën edhe ditën. Ne jemi ushtarë të Krishtit, vëllezër dhe motra. Nuk mund të jetojmë edhe në botë, edhe në Perëndinë. Shumë njerëz duan edhe të jemi të bëjmë pak alegri në botë, por edhe pak në Perëndinë. Jo, vëllezër, nuk do të ishte kështu mirë. Do të ishte mirë që ne të jetojmë komplet, të dorëzuar komplet vullnetet tona, të ja dorëzojmë Perëndisë, ashtu si nën Bazilea na mëson, edhe ne po mësojmë nga ajo, edhe nga apostujt tanë që Perëndia i ka çliruar. Ai u fut në burg për shkak të ungjillit të Krishtit. Por ai nuk u dorëzua se u fut në burg. Ai nuk i urrevi ato. Para ishte duke falendruar Zotin, i kishte mbytur duart përpjet, ai nuk pa se ku ishte në lagështirë, apo në errësirë. Nuk pa fare ai. Pietri, nuk po shikonte. Pietri dhe Gjoni ishin në burg, por nuk po shikonin errësirën, nuk po shikonin a kishte krevat, a s'kishte krevat, a kishte këpucë, a s'kishte këpucë, a kishte lagështirë dhoma, apo s'kishte lagështirë dhoma. Ato ishin duke parë te Krishti, aleluja. Nëse neve jemi duke kaluar situatat vështira, ne duhet të shikojmë të Krishti, vëllezër dhe motra, që të mund të çlirohemi vërtet nga burgu shpirtëror. A don ti të çlirohesh? A don ti të bekohesh?
A don ti që të hapen dyrët e burgut tënd. Lavdëro Perëndin, ki e mendjen ke Zoti. Bëj vullnetin e Perëndis, dorëzoj u vullnetit të tij dhe ai do të veprojë dhe ai do të punojë në jetën tënde në një mënyrë të mrekullueshme. Lavdi Zotit. Perëndia punon në ata që i japin vendin e parë në jetën e tyre. Nuk mund të punoj dot tek mua në qofë se unë dua të jetoj edhe në mish, edhe në frym. Por në qofë se unë do t'ja jap vendin e parë Jezus Krishtit në jetën time, unë ai do të punoj me mua. Se i kam thënë unë, o Zot, puno me mua. Kam nevojë, o Zot. Deri sa të mbyllë sytë, unë dua të jem e shëtëruar në përmjet teje. Dua të futëm në procesin e tëndë. Dua të kaloj procese, sepse ti më ke premtuar që unë nuk do të kem frikë, sepse ti do të jesh me mua deri në mbarim të botës. Dhe unë dua të jetoj në përjetësi, o vëlla, nuk do të jetoj vetëm në këto. Të kem vetëm bekime vetëm toksore. Unë dua të jetoj në përjetësi. Dua të jem e shëtëruar, dua të ta lejoj Zotin të punoj në jetën time deri sa ai të dojë. Ai nuk do më japi më shumë se sa mbaj. Ta dini këtë gjë. Sepse ai është Zoti i mirë. Ai nuk të jep, ai të jep rrugë zgjidhje për të dalë nga situata. Por ama, në atë situatë që ti do ka kaluar, ti nuk do të dërzohesh, por do t'i thuash Zot, faleminderit. Faleminderit për këtë situatë që më ka kaluar. Ti e di në Zot, pse ke lejuar? Më forco Zot mua me fëmijët e mi. Më forco me atë burrin e keq që kam. Ha, që janë burrat e mirë të gjitha. Po ne jemi të këqij. Burrat janë shumë të mirë, por ne jemi të këqija. Ne që kemi pranuar Jezusin si na duket vetja, sikur kush e di neve tani, burri ka nevojë. Burri ka nevojë për të shpëtuar. Sepse unë jo jam e shpëtuar. Zoti pas mëshirë. Tani unë flas lirisht sepse se kam. Kështu që juve është kënga motër vjollca. Është e vërtetë. Zoti din, pse ka lejuar që të jetë burri jot në atë situatë. Zoti din, ti do të forcohesh nëpërmjet atyre vuajtjeve që je duke kaluar. Zoti din gjithçka. Tani fjala e Perëndis ushtron të tërheqje mbi ata që dëshironin të eksperimentonin me të vërtetë ndërhyrjen e fuqishme Perëndis në jetët e tyre. Ata shkonin te apostoli, ktheshin te Zoti dhe merrnin ngushëllimin dhe shërimin. Në disa raste madje dhe atyre mbi të cilën vetëm kalon të hija Pietrit, shëroshin dhe qliroshin. A e kini vënë re juve, që në qofë se ju kaloni në për qytet, dikush kalon rësteje, a i mund të shërot në përbjet hisë të ndë? Ha? Po, Pietri, ja kur shkemi një shëmbull, shëroshin njërzit në përmjet hijes të Pietrit, thotë tjera Zotit. Në qovë se ti shkel në qytetin tëndë, në lagjen tënde, në qovë se ti e duke shkelur, i duke ecur. Edhe hija jote është ande, dhe ti thua Zot, bekoje gjurmët e mija, që kushdo që shkel mbi gjurmët e mija, të jetë i bekuar. A e ke thënë në jetë të Zotit? Thuaja. Thuaja sepse është bekim, kur ti kalon në qytet, tëngë, edhe thua Zot, bekoje këtë palatë. Zot bekoj të shkollë, ndalo pak. Është institucion shtetëror. Është detyra jote si besimtar për të lutur për institucionin shtetëror. Ndalo pak ke ministria kur shkosh Tiranë. Ndalo pak minuta. Thua Jezus, falenderoj për këtë ministri. Të lutem Zot bekoj çdo të gjithë stafin ministror. Bekoj Zot, shko ke spitali. Vazhdo duke u lutur, thuaj Zotit, Zot, bekoj doktorët, bekoj të sëmurët, bekoj infirmierët, bekoj doktorët, bekoj turnet e natës. Do thoni ju për që ku të bekojmë ato neve që vjedhim, ato vetëm duart shikojnë. Po, du t'i bekojmë. Zot, lutem, sistemo qeverinë shqiptare. Na bekoj qytetin tim, bekoj farefisin tim. Bekoj ata që nuk më flasin.
Be koi ata që nuk na pranojnë. Na jep hirë o Zot. Kurdo që ec, kurdo që dalon, Zot bekoj këtu institucion policis. Bekoj institucionin policis. Për të bekuar institucionin e policis, unë më është dashur ko. Më është dashur të provohem o vlezër dhe botra. Ju kam treguar historinë, kam shkuar ke policia në Durrës për të marrë pasaportën e djalit, kisha 3 muaj shkonja për ditë për të kërkuar pse nuk del, pse nuk del, pse nuk del. Dhe më shtynin. Më shtynin kështu. Fillova t'i urrej. Pastaj Zoti më foli në furgon. Lum një fjalë më foli. Ke një psalm. Lum ata që i përplasin të vegjlit e tyre të shkëmbi im. Kush është shkëmbi im? Është Jezusi. Në qovë se ne i përplasim këta të vegjel që nuk dinë. Janë të vegjel, nuk e dinë, nuk dinë të dalonë të majtër e tyre, nga djatë e tyre. Në qovë se ne nuk lutemi për ata. Si do të ndryshojë policia? Zoti më vullë në provë, më vullë në provë mua për të provuar, se së kush jam unë. Unë isha një dile me urrëtie. Zdo e të shikoja me sy policët. Kudo që shikoja policë, thosha unë policë shqiptar. Të ndyrë, ja bëja. Në emër të Jezus Krishtit, shfuqizoj këtë mallkim që kam nxjerrë, para se ta njihe Krishtit. Para se të më fliste, para se të më fliste Zoti mua dhe unë ju binda Zotit. Kam filluar duke qarë si fëmijë vlezër në mes të fugonit. Sa më tha një grua, që ke më i grua, që të ka ndodhur? Asgjë, thasho. Asgjë, më jo, më ka shkuar në dërmend për një gjë. I thash. Si ti thosha? Po qaj për policët, ti thosha. Se ta skoto, do ja plehtin të sheshuri. Ishte duke qarë për mëkatin, mund, më brënda, në fugon, ishte duke prit shoferin që të shkollte në sukth. Unë kisha marrë një bibel të vogël në dorë, edhe po e lexoja erdha nga policia e mërzitur, ishte aq i natosur. Kisha tonit atje, me zi po prisa për shkur shpi, për të qetsuar, sa kam hapur Biblia në fugon, duke lexuar, lotët e mija kam shkuar si shiu. Pse? Sepse Zoti donte të ndërtonte jetën time, dhe tha që lumë ata që përplasin tek shkëmbi im të vegjlit e tyre. Kush janë, më foli fryma, kush janë vegjlit e tu? Vegjlit e tu janë ata që nuk njohin Perëndin. Edhe kam thënë, Zot, bekoj i policin. Zot, bekoj i policin. Bekoj i Zot të gjithat të policë. Kur shkova nesjet, kam shkuar, kam marrë pasaportën. Pse? Sepse Zot i donte, pastaj kam thënë, Zot, faleminderit që ti më lejove që unë të kaloj gjithë të situatat vështira për 3 muaj me radhë. Për 3 muaj me radhë, ishte duke u shfaqur në natyra ime më katare. U provova atje. Edhe ti. Do provosh në burrin tënd, do provosh në punën tënde, do provosh në lagjën tënde, me komshin tënd, me tafrimit e tu, do provosh, sepse Zoti don që ti të ndërtohesh. Kaloje me Zotin çdo gjë. Thuaj Zot, pse jam kaq shqetësuar? Çka ka? Çka ka mes meje dhe teje? Ka diçka që nuk shkon? Zbulo Zot mëkatin tim. Zbulo, sepse unë dua të jetoj për ty, Zot. Unë dua të bëj vullnetin tënd Perëndi e shejt. Për ulën si fëmijë, për ulën si fëmijë që vepra e Perëndis të bëhet realitet në jetën tuaj. Unë dua që vërtet të jeni ato veprat e Perëndis. Kur i them ndonjërit tonë, i them motrës Gjevahires, ti je vepra e Perëndis. Ti je vepra e Perëndis, Gjevahire. Pse? Sepse Gjevahiri është duke urrahur me stuhira. Edhe unë e di që në çdo stuhi ajo do të bekohet. Në çdo stuhi ajo do të rritet, sepse e kalon me Zotin, jo pa Zotin. Në qoftë se ti do ta kalosh pa Zotin, atëherë do rrëzohesh, vllai më dashur. O motre dashur, do rrëzohesh. Nuk mund të ngrej dot një rrymë. Por duhet kemi shumë kujdes ti kalojmë gjërat me Zotin. E vërtetë motër Vjolca, edhe ti je vepra e Zotit. Edhe ti je vepra Zotit, motër Vjolca.
Ba e mend të gjë, mos mendo, se thua ti mendon që vetëm unë i kam vështirësit, vetëm unë, ja bëj ndonjëherë unë, po miro, të paktën të pre, të pushoj pak zoti, të pushoj pak, të kaloj njëra dhe të vi tjetra. Edhe zoti kështu bën, kalon njëra dhe fillon një tjetër. Fillon një tjetër, dal nga dalë, po zot unë e di jo zot, jam mësuar, kam shumë gjëra për të ndryshuar, Zot, të lutem më ndihmo, më jep forcë, Zot, më zbulo, Zot, vullnetin tënd, më jep forcë, Zot, për të përballuar këtë situatë, por që unë të mos digjem, të futem në zjarr, por mos digjem. Floriri futet 7 herë në furrë, ai kromi, se i thonë, për të dalë gjë e çmuar. Ne jemi gjë e çmuar që ne do të jemi përjetësi me Zotin Jezus, vëllezër dhe motra. Mos harroni, nuk do shkojmë me pislloqe atje. Ne do t'i lëmë pislloqe këtu, skorjet. Skorjet do t'i lëmë këtu, në tokë. Do t'i lëmë skorjet, ne do shkojmë Flori atje. Flori, sepse do jetojmë në përjetësi dhe do jemi në ato fronet e fildishta. Kam parë një ëndër, njëherë, dhe vërtet, pash një ëndër që do shkoja me unë gjitha lartë në një qytet, ishte një qytet, do shkoj kja i qyteti, thashon, po a i qyteti ishte aq i bukur, sa nuk e merë një do të përmënd juve, aq i bukur ishte, edhe i thashon, po si do zbesu tani, sepse me zi erdha, se me zi kisha ardhur, arritur atje, me vështirësi, rrugë ngusht, shumë e vështirë, rruga, tha, ti nuk do të kalosh, nuk do zbresesh më poshta, do të qëndrosh tu, dhe ti do t'jesh këshilltare, do gjykosh, më tha mua, popullin, botën. Ua, ja bëra unë. Tha mua, shiko poshtë. Edhe sigurisht e lartë shumë, poshtë ishin njerëzit, po ishin si miza dheu. Aq shumë t'ishte populli. La, poshtë. Dhe ishte si miza të dheut. Ti do të gjykosh të popull, do të qëndrosh këtu. Lavdi Zotit. Lavdi Zotit, po ftojmë vllakolin se e pa e kupton ai që unë jam lodhur. Lavdi Zotit. Ha, lavdi Zotit. Përshëndetje. Përshëndetje, çeken makinë sot. Lavdi Zotit. Përshëndetje, si jeni? Mirë, të gjithë mirë jemi një grup i mirë këtu, lavdi Zotit. Jemi një 24 veta deri tash. Të Aleluja. tjerët Unë janë sa duke hëngrën darkë. përmbarova punë, motër dile, edhe këtu është koha shumë e Lavdi Zotit. bukur, New Jersey. Është A... jo pranverë, po është verë, do më thënë, a ishë bukur është sot, është perfekt, do më Lavdi thënë, Zotit. si kohë. Lavdi Lavdi Zotit Zotit. që Zotit ka kryu gjithçka të bukur, edhe dimri ka, Aha. thotë, vështirësit, po prapë është i bukur, bora e gjitha, këpëtëm? Por, Është e vërtetë. unë ju Mua më përshëndes, pëlqen që dhe Zotit ju bora. bekoft. Amen. Çdo gjë Amen që dhe Zoti ka ty. krijuar, Zotit ne duhet ta bekoft. pranojmë. Lavdi Zotit, Zoti bekoft. aleluja. Lavdi Zotit. Amen, amen. Aleluja. Aleluja. Kishe gjë për ta franë në një plotësim, në një gjë, në një fjalë? Po, Në lidhur me ato që ke më thënë, dëgjuar. po, ti më the dje, do më thënë që do lutemi, do diskutojmë ose do ndajmë në fjalë e Zotit, do mësohemi për Po. bindjen, do më thënë. Nuk e di. Me sa mbaj Po. mend, do më thënë. Po. Po. Edhe bindja të ndaj Perëndis, sepse bindja ndaj Zotit është, nuk është e lehtë, do më thënë, se natyra njerëzore, natyra mëkatit, është, e ka, është ajo, nga që ne jemi lindur në mëkat, Po. unë tek ne nuk qëndrë mëkat, ne jemi shluar, ne jemi lindur sërish nga Jezu Krishti, por flasë në përgjithsi, natyra mëkatit, natyra njerëzore, ka tendencën që ta kundështoj, në më thënë, tjetë një shpirt kundështues, rebel. Edhe Po. ne gjem tek në Bibël, domethënë,
Në Bibël për shumë thot që Zoti thot unë do të vej një këtë dhjata vjetër, thot unë do vendos një shpirt, një zemër të mishi dhe do heq zemër për guri, thot, Perëndia. Pa! Sepse Perëndia e një zemër njeriu. Edhe e di të më thënë natyrën e tonë. Por në momentin për shumë që ne kemi pranuar Jezu Krishtin, Zotë dhe Shpëtimtar, natyra e Perëndisë ka ardhur tek ne, karakteri i tij ka ardhur tek ne, por çfarë ndodh? Ndodh që ne nuk hecim, domethënë me ndonjëherë me natyrën që Perëndia na ka dhënë. Sepse është ajo lufta, betejë që ndodh brenda në mendjen tonë, ndërmjet forcave të mira, për shkak që është vjen nga Perëndia dhe forca e së keqes që vjen nga iligu, nga djalli, domethënë. Dhe kjo luftë, domethënë, është një luftë që ne duhet ta fitojmë. Jo ne. Amen. Duhet ta fitojmë nëpërmjet Jezu Krishtit, sepse Jezu Krishti punon në ne dhe i ka fuqinë që mundi gjitha forcat e errëta. Ti themë përpara që nëse dikush për shembull ju shan, ju ofendon, ose thot diçka kundër teje, nuk është se ne duhet të grindemi ose të zihemi me të person, po është janë në fuqi ose natyra e mëkatit që është ky person, domethënë, dhe ne nuk do bën gjë tjetër vetëm të lutemi, ta falim, siç fali Jezu Krishti kur shkoi në kryq, ta fali atë se nuk di ç'e bën. Atë e kryqëzuan, domethënë torturuan, dhe kur vjen puni ai nuk u hakmor. Edhe kur erdhe për të arrestuar, ata erdhe me ushtar për të arrestuar. Edhe Jezusi i tha, ju erdhët me ushtri për të më kapur mua, nëse unë dua, për shembull, unë mund të thërras 4-5 legjione, egjësh, edhe t'ju shkatroj, ose t'a shkatroj botën në sekondë. Por nuk ishe kjo, për shembull, vullneti Perëndisë. Pra, që të kthehemi, domethënë ke ajo natyra, domethënë e njeriu, mëkati. Po. Ne jemi thirrur ta bindemi të bindemi ndaj Perëndisë. Dhe bindja ndaj Perëndisë nga vjen, vjen nga besimi. Nëse ti nuk beson, nuk do bindesh tek Perëndia. Dhe bindja jon nuk është si bindja për shembull e botës, që bindet nga frika, bindet ndërmjet një skllavi ose pronarit. Bindje me dëshirë. Pronarit, po, ose bosit, ose zotëris. Por bindja jonë vjen nga dashuria që kemi ne për Jezu Krishtin, sepse ai na ka shpëtuar. Aleluja. Amen. Amen. Aleluja. Dhe, Amen. Dhe pa besim ti nuk ke arrin do të bindesh. Dhe gjë tjetër që do të shtoja unë, domethënë që për të inkurajuar vëllezër dhe motra, që na dëgjojnë, është dhe kjo, domethënë që gjithçka për shkak se si ne reagojmë, ose njeriu për shkak 80% të natyrës që ka të karakterit, ai e shpreh me emocione, me mendime, me veprat e tij. Apo jemi dakord tu? Në fjalë, në mendime, në emocione, edhe në vepra. Edhe gjitha këto, domethënë, karakterizohen ose bëjnë ato që ne i themi për shemb personaliteti e personit. Karakteri i këtij personi si është? Ktu mblidhen gjithë, ose shpirti i personit. Edhe Zoti për shemb na ka dhënë një shpirt të ri, ne kemi rilindur. Dhe veprat tona, mendimet tona, reagimet, emocionet, gjithçka që duhet të jenë në përputhje me fjalën e Perëndisë. Tek Romanët, që ne duhet ta rinovojmë mendjen tonë, me anë të fjalës së Perëndisë. Duhet ta rinovojmë. Pra çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që ne përpara se ne të kishim besuar Jezu Krishtin, ne kemi qenë me mendime mëkatare në kokë. Dhe veprimet tona ishin mëkatare, si pasojë, domethënë, e mendimeve, e arsyetimeve dhe gjykimeve. Në unë po lexoja Biblën sot dhe më dha përshtypje tek fjalë të urta 3:5 deri në 8. Që ta çova me, domethënë, me mesazh.
motër dile. A, ma qove, që... nuk e kam parë mesajin sot. Do më falë. Besoj përëndis, besoj përëndis me gjithë zemër sot, ke fjallë të urtë 3-5, dhe në 8. Besoj përëndis me gjithë zemër, besoj përëndis me gjithë zemër, dhe mos unë bështet në gjykimin tëndë. A, po, mos unë bështet në gjykimin tëndë. Po, pranoja të në hapë... Në të gjitha rrugët e tua. Në gjitha rrugët dhe do të tretoj shtigjit e tua. Do të tregë, po. Ki frik nga përëndia, thot. Ki frik nga përëndia dhe po. Ishtor nga e keqa. Se nga e keqa. Do të jetë shërim, thot, për mendjen tënde, për kockat e tua. Po, dhe roz, po. Po, tani, mos e mbaj vetën të ditur në sytë e tu. Amen, mos e mbaj vetën të ditur në sytë e tu, ki frik nga përëndia dhe ish dorë nga e keqa. Amen. Tani, a, përëndia është interesuar për ne, që të kemi shëndet, edhe shpirtërisht, edhe fizikisht. Dhe fjala e Zotit thot, më pëlqen ti vargu. Kushtoj me kujdes. Po. Më pëlqevi ky vargu që thot, biri im, mos e përçmon dëshkimin e Zotit dhe mos urre qërtimin e tij. Sepse Zoti qërton atë që do, si një baba djalin atij që i pëlqen. Luma e njëri që ka gjetur diturin dhe njëri që ka përfituar arsyen. Sepse fitimi ti është më i mirë se fitimi argjendit dhe fryti ti blenë më te për sa ari kulluar. Pra ne duhet jemi të frutëshëm në Perëndinë. Është shumë e rëndësishme që të kemi të gjejmë, të kemi gjetur diturin, të gjejmë diturin dhe të fitojmë arsyen nga Zoti. Dhe të kemi frikë nga Perëndia, dhe më thënë, sepse kur ne kalem disa vështirësira, ndoshta ne na duket sikur po sikur nuk po mbarojnë kurrë këto vështirësira tek ne. Po vjen një gjë, vjen një tjetër. Por ne e Zoti është duke punuar në jetën tënde, në atë moment që ti shikon që ti je duke kaluar diçka, ti je duke kaluar me Zotin dhe duke i thënë Zotit, Zot, çfarë ti don të më mësosh mua në këtë situatë? Jo duke thënë që o bo bo jam i lodhur, i ligu, ose i themi ne, është i ligu? Po, i ligu ja bëjmë, direkt themi ne. Nuk është knaqur i ligu me neve. Por Zoti ka lejuar më motër, ore vla, sepse nuk neve jemi bitë e shumë të lartit. Dhe unë nuk e pranoj dot kurrë, nuk pranoj dot kurrë që i ligu e të sjelli pa leje. Nuk vjen pa leje këne. Jam e bindur për këtë gjë sepse Zoti çdo gjë lejon vetëm për të mësuar diçka. Ty. Unë për veten time nuk besoj që i ligu vërtet na sulmon, por na sulmon me lejin e djallë, me lejin e Perëndis. Neve. Në çon se ti je biri i Perëndis, si Jobi, Jobi ishte biri per, ai tha Perëndia im jeton, nuk i donte të dinte por asnjë njeri në botë. Ishte duke kaluar vutje të ri. A ka vuajtur më shumë njëri se sa Jobi? Asnjë njëri në Bibël nuk ka vuajtur. Por ama Jobi u shpërblye për të gjitha gjërat që i amori, ju vodhen, që satana i avodhi. Pra Perëndia është problemi. Pse? Pra se sa i nuk e mohovi deri në fund, edhe gruaja i tha, akoma tha ti, duke besuar, edhe ty do të vinë të ndime, edhe mua do të vinë të ndime, të tila. Do të vinë prova, në prova që janë nga Perëndi, i lejon Zoti për të na ndërtuar ne. Në qoftë se unë, Zoti don të më përdori tani këtu. O vllai dashur, unë në qoftë se unë do kisha kaluar provat e mia, provat, unë nuk do isha provuar për të qenë këtu. Ose ti nesër ose ti në diku tjetër. Në qoftë se ti duke kaluar një situatë vështirë, shiko këtu, si çift, je duke kaluar një situatë vështirë, si çift. E zem një shembull. Praktik. Ti do të ndërtosh një çift tjetër nesër, prandaj Zoti ka lejuar që ti të mësosh nga Perëndia diçka të re nga kjo situatë që ti ke kaluar. Dhe ti do t'i thuash një tjetër çifti, "Oh, unë kam kaluar, i ke besim që ai do ta kalojë sepse edhe ti e ke kaluar me Perëndin." Apo jo?
është e vërtet. I them të rinjve do njëherë, i them të rinjve do njëherë. Është bukur, është bukur vepra Zotit, o Koli. Koli, vepra Zotit, është kaq e bukur, kaq e shishme, kur mbaron situata, ti mëson, ti del diçka e re në ty. Është bukur, kur ti ke një besim më të fortë, ti je më guximtare, ti je gatshme për t'i treguar botës që kush është Jezusi. A më kuptoni? Kjo është ajo që dua të dal, ky është qëllimi edhe i Pietrit. Pietri ishte duke kaluar të situatë, por e lejovi Zoti edhe Gjonin që të kalonin të situatë, që të luteshin për armiqtë e tyre. Zoti ç'a bëri? Po dërgovi angjëjt. I shërbeni. Nëse do të shtohet diçka, në Bibël kemi shumë shembuj, se si Perëndia i ka drejtuar njerëzit në vendime të dhura. Për shembull njerëz nuk e kanë kuptuar për shembull vullnetin e Zotit, e kanë lutur në lutje, për shembull ka shumë edhe unë bashkë me besimtarët, vëllezër motër, për shembull kudo që janë, lutemi për një aspekt, për një specifik lutje dhe mendojmë që nuk ka ardhur përgjigje, se si do vi përgjigje. Shiko, ne në Bibël prisnin kemi Pietrin, për shembull, Palin, që udhtoi 14 ditë, udhtoi Pali 14 ditë dhe i doli një engjël, dhe një engjël tha ti të shkosh këtu, sepse kur shkoi në Greqi Pali, u pengua për të shkuar atje, u pengua, pra në frym, u pengua dhe u kthye mbrapsht. Tani kemi shumë shembuj, kemi Danielin, kemi Abrahamin, edhe Abrahami do më thëmë, në rrugën timin e ti, që të shkonde në tokë, ndarjen, kemi dhe ndarjen e Palit dhe Barnabës, që ndryshua ndretim. Po, do më thëmë, Perëndia të tregon ty, edhe si kur ti me ndonë për shumë që është këtu, me mendimin tënë, me logikën tënë, është këtu aje që do Perëndia. Perëndia të jetë një penges, më këpton, të faq një penges, një situatë, që të blokohet aje gjë, blokohesh aty, dhe ti nuk gje përgjigje. Është e vërtet. Edhe zua, është e vërtet. Që Perëndia do ma hip të këta, edhe nuk ta je Perëndia, pse? Se Perëndia ka menduar, ka plan për diçka tjetër për ty, do më thonë. Ti duhet ta kërkosh, ti duhet vazhdosh, dhe të lutesh. Kjo është. Abrahami e humbi rrugën, apo jo, e humbi, edhe më kapitë të bëri, se Abrahami, po bari ishte, Abrahami, po edhe Davidi, bari ka qenë, dhe nuk ishin ato, të ditur e profetë, ato Perëndia i mori, dhe më thëmë, në ato në gjithën që ishën ato dhe i formoj, i ndryshoj jetët atyre dhe i bëri mbretër, i bëri mbretë, i bëri profetë. Pra Perëndia në rrugën, në jetën tonë, dhe më thëmë, në skalit, në formon, me prova, shu si shtua ti, dhe më thëmë, me vëshinësi, në bekimet e ti, dhe më thëmë, ti formohesh, karakteri ju të formohet. Ti më thonë që ti varësh më shumë të Perëndia. Ti më thonë të varësh të Perëndia më shumë. Se sa të njërëzit, ose të situatë. Që ke, do më dhëmë. Po pra, ne duhet kuptojmë që, ne duhet kuptojmë, do më dhëmë që Perëndia, me vetëm anë Perëndis, të marrë vendime të drejta. Të marrë vendime të drejta. Haleluja, Jezus. Po, sepse... Haleluja, vërtet. Nuk mund, do më thonë, nuk mund të marrë zhvulletin e Perëndis, duke me duar që kjo është ajo që Perëndia do, sepse gjërat janë, do më thonë, nëse ti lejon në dorën e Perëndis, do marrës pasojat, do më thonë, e asaj gjëre. Dhe si do që të qofte e jenë pasojat, si të që të gjithë pasohë, ti du të apranosh, do më thënë, atë situatë. Sepse shumë besimtarë, do më thënë, thonë që, po, unë nuk kam bërë si gjë, ose si të kuptojnë vullnetin e Perëndis. Po, nëse
në fryma e shenjt banonën e, a? Edhe fjalën e Perëndisë, ti lexon fjalën e Perëndisë, Biblën çdo ditë në jetën tënde, Perëndia do të drejtojë ty në vendime të bukura. Për çdo gjë të bukur, por atë specifik. Amen. Por që ti ke. Haleluja. Haleluja. Si kuptoj unë vullnetin e Perëndisë. Nëse fryma e Zotit banon aty, dhe ti ke marrë dhënë me Jezu Krishtin në lutje me fjalën e Zotit, Perëndia do të drejtojë ty në destinacionin e dur. Lavdi di Zotit, është e vërtet. Por, a bëjmë ne gabime, si që se? Po, bëjmë gabime. E kemi humbim rrugën të njerë, e humbim rrugën. Pse? Bëjmë. Sepse, ne Perëndia e di, për të që ne, jemi natyrë, më katarë, nuk kemi të përsosur, gabojmë. Është e vërtet. Perëndia është durushëm. Është e vërtet. Po, aleluja. Është e vërtet. Tregon rrugën. Është si një baba me fëmijën e tij domethënë. Aleluja Jezus. Amen. Ne bëjmë gabime na qorton si thua ti domethënë. Po disa besimtarë për shembull e gabojnë domethënë atë duke përcaktuar ose t'i japin një përcaktim të dur qortimit dhe gjykimit domethënë se mos i ngatrojmë këtu në këtë pikë. Qortimi është gjë tjetër e ka të bëjë qortimi sjell disiplinë tek ty. Dhe disiplina për jetën e njeriu është e mirë. Unë për shembull kam bërë, domethënë kam qenë ushtri, ha, po bëj edhe këtë punë domethënë e sigurisë, ha, dhe çdo gjë është me disiplinë, me rregulla, ha, po rregulla kanë të domethënë që ty, ha, të bën ty që të jesh i përgatitur. Por atë detyrë ti ke. Në rastin tonë, për shembull, të besimtarë, disiplini që na jep Perëndia në me fjalën e Perëndisë, na përgatit ne për të marrë planin e ti që në zemra jonë, besimi jënë, jetë në aty që Perëndia do. Që ne ta amen, amen. Amen. Haleluja. Kush është i përullur, kush është i përullur, do të preket, do të përjetoj Perëndinë. Do të përjetoj Perëndinë dhe do të lejoj Perëndinë të punoj në jetën e ti. Nëse ne jemi krenarë, ne themi dim gjithçka, nuk e lëm Perëndinë, i vendosim barriera Perëndis për të punuar në jetën tonë. Apo jo? Po, e vërtet, në këtë platform, se pash e dy persona, për shembë që nuk janë besimtarë, por për na shikojnë. Dhe ato, po. Persona që i kam njohur, për shembë gjatë jetës në Shqipëri, dhe ndoshtë çuditën, që çfarë po flasin këto zotë. Po, se nuk e kanë lejuar akoma Perëndin. Po pra, sepse nuk e kanë lejuar akoma Zotin për të punuar në jetën e tyre. Nuk është jeta e Perëndisë në to, dhe nuk e ka pranuar Jezu Krishti si Zot dhe Shpëtimtar. Dhe nuk e kuptojnë ato. Domethënë plan e Perëndisë. Ato ecin domethënë janë dele të humbur kur thot Perëndia. Ato shkojnë ku të ru pas një tretim dhe pa një qëllim në jetë, domethënë. Dhe jeta pa drejtim në jetë, dhe pa qëllimin, dhe në plan e Perëndisë është e kotë. Është e kotë. Njerëzit jetojnë deri në 80 vjeç dhe nuk e kuptojnë pse kanë jetuar, domethënë. Më kupton? Jetojnë 90 vjeç dhe nuk e kuptojnë arsyen pse kanë jetuar. Kanë jetuar pa kuptim, pa jetën e Zotit. Ha? Ne ka pasur në jetë, domethënë, probleme, të lashe, nga gjitha arsye, do më thënë, ka rritur fëmi, kanë krijuar familje, okay, ka punuar, disa prej tyre, mund të kenë dhënë dhe para, shëndësi ka. Këtu ka njerëz për shembull që kanë shumë para, dhe vdesin vetëm, do më thënë, të dëshpëruar. Shkojnë të psikolog, pra paraja, nuk të zgjidh ty çështjet shpirtërore që ti ke. Nuk të jetë kënaqësi ty në jetë, domethënë. Nuk ka asnjë gjë. Nuk ka të pasur që shkon tek psikologët dhe vdes nga dëshpërimi, nga boshllëku në shpirt, se nuk kanë Perëndin. Pra, nuk kanë Perëndin. Sa gjë që kemi ne, sa gjë të çmuar, ne kemi Perëndin. Haleluja. Haleluja. Jezu Krishti. Zoti Zoti. Haleluja. Brenda nesh, i cili ka kënaqësinë e jetës. Lavdi Zotit.
Ha? Ne jep shpresë për të. Haleluja. Ne jep kuptim për jetën, amen. Domethën. Amen. Kemi amen. Një kuptim për jetën se po jetojmë. Amen. Bota, ha? Nuk e kuptojmë. Pra, çfarë bën bota? Sepse bota është krijuar në ligje. Ligjet kush e ka krijuar? Ligjet e ka krijuar Perëndia. Perëndia e ka vendosur ligjin, ha, tek të një vend të caktuar, në një shoqëri të caktuar që jeton sipas ligjit të tyre. Pra, ne e dimë, për shembull, mos vlidh, mos vrit, mos bëj këtë, to gjitha këto normativa ose rregulla janë futur në shoqëri dhe ka një organizim që është qeveria. Nëse qeveria, shteti nuk ecë në plan e Perëndis, ai vend ka për të shkatruar. Pse kemi vujtur ne, shqiptarë? Kemi vujtur sepse ne kemi thonë, jemi krenar. Për çfarë? Për çfarë jemi krenar? Për çfarë jemi krenar? Për të vrarë njëri tjetrin, për të ofenduar njëri tjetrin, për t'i bë keq njëri tjetrin, për t'i marrë pronë njëri tjetrin. Jo, prona është e Perëndis, toka është e Perëndis. Pse ti do vritesh të vlasë? Pra i dhe borë si ka i veli, o kuptan? Jeta jonë është e shkurtër, e limituar. Pse duhet t'ja marrësh jetën për ti tjetër, nëse ti do hapësh llogari për para Perëndis. Edhe ti do vdesësh. Është vërtet. Jo. Pra, është vërtet. Çe ka për djalli motër ditë? Mot djalli ka shkatruar të gjithë qenin njerëzore. Edhe ka larguar nga Perëndia. Më kupton? E ka larguar nga jeta e Perëndis. Po. Jezu Krishti çfarë po? Bën? Jezu Krishti erdhi dhe pra e prishi këtë mur ndarje midis për midis Perëndis dhe njeriu. Lavdi Zotit. Ai shkoi në kryq e dha jetën e tij. Ha? Dhe ma Haleluja. Në gjall dhe sepse ai ishte Zoti vet. Amen. Ishte fuqinë e jetës dhe vdekjes. Ai do të mëkatin në kryq, ai e dënoi djallin, ha? Sepse djallë me ndojë se unë të shimbaro, e munda unë të thë. Por Perëndia, oh. Që është i fuqishëm, që është të fuqishëm, që është, bi gjithë shka, nuk ka asë gjë që të mundi. Aje, Haleluja. Aje, nuk i jetës dhe i vdekis. Pra, Amen. Pra, nuk i jetë të përjetës, sepse Jezu Krishtë u rinjallë nga vdekis. Aje, dha një rinjë. Amen. Atyri që besojnë, në emën e ti. Amen. Pra, ky është plani i Perëndis për jetën e njerëzve, domethënë. Sepse njerëzit Haleluja. Dhe sekte, dhe lutari, ha, duke bërë ato mendoshin sepse po i afroshin Perëndis. Nuk ke nevojë të të afrosh Perëndis. Perëndia duhet të afrohet ty. Ti duhet pranosh që Perëndia të vi tek ty, jo ti tek Perëndia. Ne çfarë bëshin njerëzit me veprat e tyre, ha? Në ndoshin se përshkoshin tek Perëndia. Ti nuk arrin dot Perëndin me forcën tënde. Ti du të pranosh atë veprën e tij që ka bërë për ty. Çfarë? Planin e tij për të shpëtuar, për të dhënë jetë përjetshme. Dhe plani i tij ishte nëpërmjet Jezu Krishtit, birit të tij, që vdiq në kryq për mëkatet e njerëzimit. Haleluja. Amen. Haleluja. Haleluja. Fitore më e madhe. Kjo është gëzimi më i madh. Është vërtet. Për ne ne duhet jemi të gëzuar të gjithë shqiptarë kristian. Haleluja. Kudo që jam. Jam gëzuar. Haleluja Jezus. Gëzoni. Tamam. Është një këngë gëzoni Zotin tan gjithmonë të gëzoni. Mos u shqetësoni para asgjë. Sepse ai do siguroj për ju. Ta, jo, mua më kujtohet. Unë mendoj për ato, mendoj për ato që i futën në burg Pietri dhe Gjonin. Mendoj që ato menduan tani tashmë ungjilli nuk do të shpërndahet më. Menduan që u mbyll çështja ungjillit. Kanë menduar që nuk do të shpërndahet më ungjilli në burg. A më kupton? Nuk e menduan ato që atje do të atje Perëndia pikërisht atje në atë vend më të vështirë, në atë moment më të vështirë, dërgovi ëngjit e dhe i shpëtovi. Po për jo, atë Danielin, kur e futën ke gropa luanëve, kur shkoj Danieli atje, me nduan që Danieli tani nuk do të dalin më i gjallë, sepse vetëm ai nuk u përullë para mbretit, të gjithë ishën përullër, vetëm ata, nuk u përullën.
Por ama kjo tregon që kush qëndron në Krishtin, besnik, una kjo më tregon, më ashtu, gjithmonë Zoti dërgon në favorin ton angjët e ti, një ushtri angjësh që të na mbrojnë. Është e rëndësishme të qëndrojmë ne të fortë në Krishtin, mos të fundohemi. Amen. Është e vërtetë sepse Jezu Krishti tha, "Haleluja, deri në fund, do të shpëtohet." Perëndia bën këtë potërdile. Ai e përdor dhe të keq që të çak ty për të bërë vullnet ti, e përdor dhe të keqen. Sepse mendojmë neve domethënë që ja sa keq është, sa nuk kam për shembull çet po marr një shembull. Vlezër, disa vlezër që janë në Shqipëri, domethënë. Po edhe këtu, s'ka rëndësi. Në situatet që janë, domethënë, e shikojnë të errët, të errët shpresën ose zgjidhjen e problemit të tyre, fjala vjen. Po çdo aspekt, po çdo lloj problemi që mund të ketë. Mund të kenë smundje, mund të kenë problem financiar, problem pune, mund të kenë problem, domethënë, për të gjetur një partner të duhur, të drejtë, Por gjitha këto ka një përgjigje. Dorëzoja Perëndis. Aleluja. Çdo lloj situate që ti gjendesh. Dorëzo Perëndis. Dhe thua, thua vetëm kaq. Aleluja. Merr kontroll jetën time. Unë nuk dua të mendoj më. Aleluja. Për çfarë do të ndodhi mua në jetën time? Për të ardhmën time dhe Amen. Këto situata që unë ndodhem. Aleluja. Në këto momente, Amen. Në këto momente, zuaj përëndit, Aleluja. Në zuaj vetën time të këty, merë kontrol të të jetësime. Ti e më i masë Amen. Problemi im. Amen. Ti e më i forë se problemi të ka unë. Lavdi Zotit. Lavdi Zotit. Se ka që pa mund për përëndin. Aleluja. Mos e përëndin. Aleluja. Përëndia nuk limitohet. Aleluja. A i bon çdo gjë, por a i këpon zemrë dhe besimit tonë. Nëse në momentin që ti fillon të bindesh fjalës së Perëndisë dhe dorëzohesh, Perëndia fillon të zgjidh problemin tënd. Amen. E zgjidh, ai dërgon ushtrinë e angjëve, thotë ke Romakët, ke Hebrejt 1:14, gjoni këtu. A nuk janë ata thotë të gjithë frymra shërbenjës që dërgohen për të shërbyer për të mirën e atyre që kanë për të trashëguar shpëtimin? Pra Perëndia ka krijuar ëngjëjt për të na shërbyer neve që jemi do të trashëgojmë shpëtimin. Si do të kemi frikë neve? Ne nuk do të kemi frikë nga asnjë lloj gjëje që vjen në jetë. Nga asnjë lloj frikës do të kemi në jetë. Frikë. Ne do të kemi vetëm besim dhe ne e dim se kush na shërben. Ne na shërben në ushtritë e ëngjëve. Amen. Neve vetëm mjafton të prulem kaq. Unë kam të prulem. Vetëm ti themi Zotit, Zot. Sepse nuk e di, domethënë, e kam treguar këtu. Por do të them këtë, që Zoti është aq i fuqishëm, domethënë, sa ndryshon situatën. Na të keqë të mirë, domethënë. Në Aleluja. Në favorin tonë. Aleluja. Sepse i ka një dashuri, që thot Biblia këtë ata vjetër, na ka dashur me një dashuri të përjetshme, për andaj Amen. Na të tërheqë me dasha mirësi. Amen, ne, amen, kodë. Amen, Koli, amen, vla Koli, zotë të bekovë, së përindit. Për andaj na ka lavdi Zotit, lavdi Perëndis. Dhe nuk, Aleluja. Dhe ka premtuar, më thuaj një premtim në Bibël që Perëndia ka dështuar dhe nuk e ka mbajtur. Më thua një. Asnjë. Asnjë deri tani, asnjë. Edhe është Po. Do të lexojmë vetëm dështuar, ke dështuar ne. Aleluja. Asnjë. Asnjë. Lavdi Zotit. Amen. Ke Mateu 18:10 thotë kështu. Shiko si thot Mateu 18:10. Thotë që runi
dhe runi se përbuzni do një nga këta të vegjel për neve. Runi. Se përbuzni do një nga këta të vegjel. Sepse unë po ju them se angjët e tyre, në qiej shohin vazhdimisht fytyrën e atit tim që është në qiej. Aleluja. Aleluja. Lavdi Zotit. Është vërtet. Sepse biri njeriu sot nuk humba. Sepse biri njeriu erdhi për të shpëtuar atë që kishte humbur. Lavdi Zotit. Jetë vlogut për Perëndin, ne na Perëndia më më të kishte gjë që çka, gabimet, mëkatet. Lavdi Zotit. Ne nuk i fshihemi dot Perëndin. Nuk i fshihemi. Ne Lavdi Zotit, haleluja. Ja ku jemi. Unë nuk duhet, nuk e qaj kokën më për botën, për opinionin që më ndonë ky, që fa më ndonë aji, që të më ndonë familja. Lavdi Zotit. Lavdi Zotit. Jo, jo. I pari një të time. Lavdi Zotit. I pari Zotit të time, unë dua ty më shumë se çdo gjë. Respektoj. Amen. Kushe vendos Zotin për para. Leluja. Vendon ka të për para. Të vendosim Zotin të parin. Koli. Haleluja. Sepse në momenti kur të ketë turp. Haleluja. Në Bibël, ai që ka turp për mua, edhe unë se të ta mërhoj, Zot. Ai që do të shpalli fjallën time, dhe unë do të shpalla të tek për para engjëve. Do të tregoj të për para engjëve, tek Perëndia. Nëse dikush më mohon, publikisht, dhe unë do të mohoj publikisht. E ka thonë troç. Amen. Në Bibël. Nuk ka më. Lavdi Zotit. Shiko si thot tek Jobi. Shiko si thot tek Jobi 25. Kush i bindet fjalët për Perëndin? Shiko si thot tek Jobi 25. Amen. Tek Jobi 25 vargu 3 thotë, a mund të llogaritën vallë ushtritë e tij? Pikpyetje. Dhe mbi kë nuk del drita e ti. Mbi kë nuk del drita e ti. Haleluja. Lavdi Zotit, haleluja. Hebrejt 12. Edhe Hebrejt 12. Hebrejt 12. Lavdi Zotit. Haleluja, Jezus. Po fjale e Zotit është e përsosur. Lavdi Zotit. Kjellë dhe toka të Amen. Fjale ime, Zot, do të qëndroj. Amen. Do të qëndroj. Amen, amen, amen. Amen. Njerëzit nuk Amen. Fjale Perëndis dhe Perëndis do vazhdoj të Lavdi Zotit. A je kryoj këtë botë për njëriju. E. Dhe a i më të qëndroj atë. Amen. Pse lejon Perëndia. Amen. E lejon se te i ka më shirë. Pse e vënon gjykimin e ti. Pse e vënon ardhën e ti tek Pjetri. Pse e ke lexojmë tek Pjetri shumë mirë, domethënë si thotë, Perëndia nuk vënon premtimin e tij për ardhmën e tij, por është i durueshëm. Amen. Amen. Në është durueshëm që çdo person të vijë në pendim, thot. Pa, Lavdi Zotit. Edhe në pendim. Perëndia na don ne që jemi shpëtuar, po do dhe ato që nuk kanë besuar akoma tek ai dhe pret për ato që të pendohen, të kuptojnë, të ndonë në shpirë, të marrin, Amen. Të shpëton, të rilindën, të kthehen të mbretëria e Perëndis, të bashkohen familjes së Perëndis. Sepse kur vi gjykimi, nuk ka kohë më. Ne nuk e dim çfarë ndodhi nesër. Është vërtet. Sekond, ne nuk e dim çfarë ndodhi. Ne nuk e dim të ardhmën tonë, se çfarë do të ndodhi na. Vetëm Perëndia e di. Është vërtet. Sa kemi kohë, dhe jetë. Haleluja. I them dhe atyre që nuk besojnë, dhe që po na shikojnë. I them, pendohuni, besoni Jezu Krishtin Zot dhe Shpëtimtarin e tuaj. Themuni. Dhe ju të bashkoni fjalës së Perëndis. Haleluja. Amen. Sepse Perëndia. Themuni te Zoti. Do ju. Themuni te Zoti. Edhe ka një plan të mrekullueshëm për çdo. Themuni te Zoti sa nuk është bon. Amen. Amen. Sepse në qofë se ne i afrohemi Zotit, a i do të nga bekoj, pa tjetër, do të nga bekoj se ka premtuar.
E thot ke vargu, ke Matei, Hebrejt 12, vargu 22 thot, por ju, ju afruat malit Sion dhe qytetit e Perëndis, se gjallë, që është Jeruzalemi, qellor dhe morisë së ëngjëve, ju afruat morisë së ëngjëve. Lavdi Zotit, lavdi Perëndis. Lavdi Perëndis që ai vjen në mbrojtjen tonë. Ai ka vajtur në mbrojtjen e të parëve tanë, që kanë qenë Danieli, Jobi, shumë Elia, të gjithë profetët tjerë. Ai ka urdhëruar ëngjët, janë shembuj biblik që kanë urdhëruar ëngjët për të na bekuar, për të çliruar. Pra, Zoti dërgoi një ushtrim e ëngjëve për të çliruar nga burgu. Pra që ishin dhe ishin ishte vepra, pra, do të thonë ishte një vepra e Perëndis, kjo që u ndodhi tek jeta e tyre. Edhe si nuk do ta dërgoj dhe neve, edhe ne jemi dëshmitar të kësaj vepre, lavdi Zotit sot, por që akoma vlla Koli, Zoti do të bekojë jetën e të rive, akoma, sepse kjo kohë tani është një kohë vërtet, njerëzit kanë ngelur më shumë duke ndejtur mas telefonave, duke parë lajmet nga bota, lajmet nga njerëzit, shumë gjëra në YouTube, shumë gjëra të ndyra që po shkruen e po bënë. Do më thënë ka, do më thënë janë shumë informacionet të gabuara dhe janë duke u tronditur njerëzit. Janë shumë duke u tronditur njerëzit. Shpresojmë dhe besojmë dhe lutemi vla që Perëndia vërtet të bëj mrekullira në botën shpirtërore, të ketë një rizim shpirtëror për vlezrit dhe për motrat tona që i kanë vendosur për të ndjekur Jezusin. Dhe kanë vendosur për të ndjekur Jezusin dhe ajo, sepse Jezusi është një shpresë e gjallë për jetën e tyre dhe për jetën tonë normale, por për jetën edhe për jetën e tyre. Dhe që kjo shpresë nuk do të shkatërohet kurrë, thot fjala e Zotit. Haleluja. Lavdi Zotit. Koli ke ngrirë. Nuk dëgjosh më. Lavdi Zotit që ishte koli me neve, por tani nuk ka mundësi të komunikoj. Nuk ka mundësi të komunikoj. Ne bekojmë çdo njërin prej jush që jeni keni qëndruar deri në fund, duke na adhuruar, edhe nëse nuk kemi kuptuar asgjë, por unë besoj që ju keni kuptuar shumë gjëra sonte. Sepse do të qëndruarit në Zotin tregon që ne është të qëndruarit në Zotin në çdo vështirësi, është tamam të tregohet forca dhe vepra e Perëndis në jetën tuaj. Çdo gjë që ne të kalojmë, ta kalojmë me Perëndin. Çdo përndjekje që ne kemi në familjet tona, çdo përndjekje në punë, çdo përndjekje në rrugë, në çdo institucion, në çdo vend ku ne jemi, neve këto prova do të na forcojnë edhe më shumë në Zotin nëse ne kalojmë me Perëndin. Sepse fjala e Zotit por ju afruat malit Sion dhe qytetit Perëndis të gjallë, që është Jeruzalemi qellor dhe morisë së ëngjëve. Pra morisë së ëngjëve që Perëndia do të dërgojë në favorin tuaj. Haleluja. Do të dërgojë në favorin tënd Diana. Do të dërgojë në favorin tënd Ilir. Do të dërgojë në favorin tënd Ervisi. Dëgjoj këtë ditën. Juve jeni ato që Perëndia ju ka thritur, lavdi Zotit. Lavdi Perëndis. Zoti ju bekoftë dhe ty Arbeni, Balozi. Nuk e di nëse na ke ndjekur deri në fund Arben. Kemi folur mbi të qëndruarit në Krishtin, të qëndruarit të fortë edhe në prova dhe në vështirësi. Sepse kemi shembuj biblik që edhe inkurajime nga fjala e Perëndis që Zoti ka dërguar angjëjt e tij për të mbrojtur, për të çliruar nga burgu Pietrin dhe Gjonin dhe për të çliruar edhe nga burgu shpirtëror edhe mua, edhe ty, kudo, çdo njëri nga ne që ne jemi këtu në online dhe ata që na dëgjojnë. Që Zoti na bekoftë të gjithëve. Lavdi Zotit, po Keta është e bekuar nga Perëndia. Lavdi Zotit. Lavdi Perëndis. Lavdi Zotit që kemi një vërtet, një motor të përulur, të bekuar, vërtet që na don edhe don kishën e tij, don kishën e saj. Dhe ne duam ta duam, duhet ta duam kishën tonë. Duhet ta duam kishën tonë. Lavdi Zotit. Zoti ju bekoft shumë, ju përshëndes me paqen e Zotit
Vërtet ishte kënaqësi që ishim së bashku me Kolin dhe na dha një inkurajim. Ai është një vlla që është duke kaluar edhe ai situatat e veta, mos kujtoni se ai nuk po kalon situata të vështira. Pra çdo njeri nga ne kalon situata, por i kaloj me Perëndin. Në inkurajimi im sonte është që ju të qëndroni në malin, të mam t'ju afroni malit të Sionit. T'ju afroni malit të Zotit, të jeni të përulur dhe të kërkoni Perëndin në çdo situatë që ju t'jeni. Zoti ju bekoft shumë, paqja e Zotit me juve dhe bekimi, dashuria, hiri dhe lidhja me frymën e tij të shenjtë qofshin me ne nga sot dhe përgjithmonë. Zoti ju bekoft. Një natë të qetë, një natë të bekuar, paqim të gjithë. Zoti na bekoft të gjithëve. Amen.